nuk krahasohen me shpenzimin modeste të një gjimnazist. Antigone, si pas krejt kësaj që tha si domas të pjesës së fundit, profesori, kur rritet përgjithsia, edhe karakteri një personi mund të ketë një reflektim pozitiv, ta themi, për me marë përgjithsit, pastaj. Po, pa tjetër, e përmendi kalimin në universitet dhe atë pavarësimin që ndodhë, edhe pse në fakultet ende s'ka ndodhur pavarësimi ekonomik në shumicën e rasteve, por jetesa me prindrit tashmë ka ndryshuar, nuk studentat nuk jetojnë më me prind, qysh kishin jetuar në shkollën e mesme, ajo shuma e parave që ata duhet me menaxhu për ku duhet me i përfshi shpenzimet e ushimit, shpenzimet e fakultetit, librave, krejt daljet me shoqëni, domethënë organizime dhe krejt këto përgjegjësi që aty ne tashmë ju linë nevoja me u marrë me këto përgjegjësi, do thënë, ndikojnë që ai të ngadalsoj atë ritmin e knasive dhe vëmendja kthehet në diçka konkrete, ai duhet me u angazhu në gjitha aspektet që tjetë më i përgjegjshëm, të marrë vendime, të marrë disa përgjegjësi të reja dhe kjo të ndonë prioritetet. Pa tjetër, do më thënë, duhet me ullë edhe mi logaritë gjonat, e nuk është gjithmonë e letë, në erë edhe mundën mësë mja dalë, por gjithmonë kanë familje, ndoshta shoqnin aty që i ndimojnë. Por krejtë kjo ndikon që ata të rriten. Po. Me përdua mullit me Antigonën të kjo pjesa.